Babgjush, kush janë kona ata që e kanë rrehi beqen? Këtë punë kërkush se ka ditë. Vetë gjemë edhe se diku. Nuk kanë lënë guri pa lujtë për veni, për me bo atë që kanë dashtë. Masë ne, jënë mënungë që krejë këtë faj, bjallon azimit edhe shpendit. Ani, qka ka po beqa, gjësh? Beqa? Kur gjë? I met një re, si për i babës, si shtojt. Kur nuk i ranë fije hiq, smujtin me gjithë. Shkune e murën burg Ramadanin. Kështu, kanë bo ata gjithë bonë. Kur nuk më ishim e gjithë fajtorin, s'njoshin gjo pa bo për me nëgjitë fajnë të tërkuj. Mas do kohë, në ditë azemi të prej dru në malë. Amanet o burë, rruje si sytë e balët. Qa boha Sadik, se qka i ymri të nga, qa e mund shfrym kështu? Lej fjall të zem, po kalza ka përcej një një kësajt. Jo mërë burë, njerit ljem s'kom pa, të prej drujem. Pse sa ka boha Sadik, që për e njek njek njeri? Ka vjedh diqka, gëni mirë, e du të gjallë më manzonë. Zoran, ti shko drejt tu, ti shko lej, ti me mu. Kushe vrodh? Zoroni, shef. A u thash se e du të gjallë? E vrodh ose deshti me mbro. U, babgjësh, sa gjina, që shkan vrodh është të mësusin? E mërë e birë. Sa shumë kanë vrodh, veç që në konshqiptarë. E nuk ju dijet as vori, as shej. Se kështu kanë ditë. Kështu ka ndasht dhe kështu ka bo ata, gjithmonë. Ani babgjysh, qa ka bo azemi, aj vete ka po që shë kanë vromë susin. Peja saj dite që vromë susin, ma azemi kur nuk ka mujtë për bërat. Një ditë, thank you.
Qka mundet më konë kjo letër më kështu? Me siguri e mësusit është. Në ashta ka doshta ditë më madhonë, po s'ka pos vakt. Mësus, këtu gjaku ku t'ka ra, do t'bjen shi, e s'ka me la, do t'bjen dil, e s'ka me tha. Betohem, para këti gjaku e para këti guri moran. Hakun her do kur ka me ta marë, se gjaku lahet veç me qak. Qatë kohë, gjemë shkënebën për herë hanën Gjaferit për djallë. Po hana, pse ka pranu? A ka do shpendim? Hanën nuk e ka vetë kush. Zakoni u konë që qikat me shkuë që ati ku t'je familje. Gjemë këtë punë ka bo vez për i notit a zemit. Ku, bab gjësht, që shmunen me ba njerëzit ka qënë pun të këqia?